Osmane ishte në defanziv të plot dhe perandoria ruse me aleatet e Katandisit deri në portat e Stambollit. Por u dash kërcënimi i Britanisë së Madhe në raport me Rusin, e cila ju kërcënuan britanikët, pra në qoftë se Rusia do të vazhdonte marshin e saj për të pushtuar Stambollin, në qoftë se do pushtohej kryeqyteti i perandorisë osmane, atëherë perandoria osmane binte. Dhe me këtë cënoshin edhe interesat britanike. Britanikët u kërcënuan që flota e tyre do të sulmonte prapa krave, flotën ruse, dhe me këtë rast Rusia arriti marrëveshje që në histori njihet me emrin Traktati i Shën Stefanit, është një marrëveshje ruso-turke e 3 marsit vitit 1878. Dhe me këtë marrëveshje u ndan zonat e interesit. Dhe shqiptarët e pësuan shumë, sepse më shumë se gjysma e tokave shqiptare. Tani me këtë marrëveshje do të kalonin në zotrimin e Bullgarisë, do të kalonin në zotrimin e Serbisë, do të kalonin në zotrimin e Malizzi, dhe pjesa tjetër që do mbetej, prap do mbetej në sundimin e perandorisë osmane. Mirë, po, me këtë marrëveshje në ruso-turke nuk u pajtua as Gjermania, nuk u pajtua as Franca, nuk u pajtua as Britania e Madhe. Pra thjesht ishte grupi fuqive të mëdha, i cili donte rishikim të këtyre vendimeve që u morën në kuadër të marrëveshjes ruso-turke. Dhe për këtë arsye, me iniciativën e grupit fuqive të mëdha u konvokua çështje e cila gradualisht po ngritej. E dini si identifikonin shqiptarët? Shqiptarët e besimit islam që ishin shumicë i identifikonin si turq. Prandaj perandoria osmane nuk u njefte të drejtën atyre, as për shkollim, as për administrat, as për ushtri, as për asnjë institucion që do ishte autonom ose i pavarur në raport me portën e lartë, i themi ne, perandorisë osmane. Shqiptarët e besimit katolik i cilësonin si latin, kurse shqiptarët e besimit ortodoks si grek edhe slav. Mirë, po praktikisht këtu kemi një mendim të avancum të rilindasve, madje ka dhe disa vargje që i shkroi Pashkovasa. Dhe të gjitha këto nuk pozitimin botë hala e kujt është Nën Tereza. U munduan ta marrin serbët me idenë që Kosova ishte Serbi dhe familja Nën Terezës ka gjenezë nga Prizreni. U munduan ta marrin Maqedonët, sepse Nën Tereza kishte lindur në Shkopetjer. Ku jemi ne? Me frashin dhe besimin, nuk na njeh dynjaja. Dynjaja na njeh me Nën Terezën, na njeh me personalitete, me Ismail Kaderen dhe me personalitete që janë të përmasave botërore. Të kërkoj falje për këtë shembull, po me çështina dhe veten aty besoj nuk ka tërmbetje. Shumë bukur frashë ndër emisione që do të ngolitet në kokë. Ka qarqe regresive që fyjnë personalitetet kombëtare me të cilat na njeh bota. Dhe ky është fat i keq. Dhe për fat keq, patriot më të mëdhej që i kanë pas shqiptarët ose i kanë denigruar vetë, ose është fut parja e enimikut e dora e shqiptarit, po praktikisht ose si kanë lënë rahat, po i kanë përgoju, ose i kanë vra, dhe kjo është fat i keq historik. Sepse në qoftë se likuidohen kokat e kombit, atëherë në qoftë se një komb, një popull mbetet pa tru, atëherë kush është e ardhmja atij popullit? Ai popull është pa të ardhme.